Qindra qytetarë të Tiranës protestuan përsëri përpara Ministrisë së Brendshme, duke kërkuar dorëheqjen e ministrit Blendi Çuçi pas vdekjes në komisariat të Riut Lear Kurti. Me thirrje drejtësi për Learin, protestuesit kanë qelluar me domate në shenjë proteste muret e Ministrisë së Brendshme. Çdo njëri nga ne është i sigurt asnjëherë. As kur është në rrugë, as kur është në shtëpi, as kur është në institucione. Në Shqipëri ka ndodhur një vazhdim vrasjes, nuk është rast i izoluar ky. Ky popull mjaft po fshi gjumë. Kur ti vike deri në shtëpis, do e provoj ke kalamojt e vet. Toni, si s'keni tu apo jeni majmur? Jeni ju njerëz, jeni majmur, që jeni pasuruar me çfarë? Me çfarë jeni pasuruar? Protestuesit e cilësuan ngjarje makabre vdekjen e Lar Kurtit, pasi qëndruan për disa minuta përpara Ministrisë së Brendshme, qytetarët u zhvendosën para kryeministrisë ku kërkuan dhe dorëheqjen e kryeministrit Edi Rama. Po dali faktet se është dhunuar nga policia. Po dali faktet. Me hematoma në trup. Kudo? Treguas Çaçi është vrar dhe nuk është vetë vrar faldozave të kokainës. Kur kryeministri thot hëngshin kokat e njëri tjetrit, vrasjet do shtohen. Kur kryeministri kërkon policisë të mbledh vota, a do kthehet një polici partijake? Dhe nuk do ketë policë të ndershëm. Qytetarët deklaruan se nuk do të tërhiqen nga protesta deri në përmbushjen e kërkesave të tyre, ndërkohë para Ministrisë së Brendshme ishin të pranishëm dhjetra efektiv policie, pavarësisht se protesta ishte e qetë dhe paqësore.